Opozita e bën sërish, bojkot seancës parlamentare dhe largohet nga sala pa votuar ligjet. Pak qaste përpara këtij qëndrimi unanim në grup, deputeti Arben Ristani radhiti çështjet se përse demokratët nuk mund të pajtohen me gjendjen që e ka çuar qeveria Rama vendin, ku kanë nabizimi i territorit është në kryet e listës. Përpiqet Partia Demokratike përmes ligjit të dekriminalizoj politikën dhe administratën. Përpiqet PD-ja përmes ligjit të realizoj reforma si ajo drejtësia për reforma zgjedhore. Por ku i bëjnë sy dritë Ramës dhe të vetëve, me gjithë ato qindra milion euro që kanë mbledhur nga droga dhe korrupsioni. Ky parlament është ndruar tashmë në një parlament të narkotrafikut dhe për opozitën është një parlament i delegjitimuar, që sa do ligjet miratoj, ato janë vetëm fasad, dhe Partia Demokratike s'ka ndërmend të jetë fasadë juaja. Partia Demokratike ka përgjegjësi dhe detyrë dhe do të realizoj detyrën e saj që t'ju aheqi shqiptarëve nga qafa këtë bandë kriminale. Thën kjo, ata pak deputet të mbetur në sallë u larguan pa pritur nisjen e votimit. Një ditë më parë ishte kreu i opozitës Lulzim Basha, që e njoftoi një qëndrim të tillë, që me sa duket nuk do të jetë i vetmi. Protestat pritet të jenë një nga armët që mund të përdor opozita për të luftuar krimin dhe mafien, që siç thot ajo, është lidhur me pushtetin. Sa kaq mazhoranca e vetme ka kaluar projekt ligjet në rend të ditës.